Investimet e huaja turke janë pozicionuar në vend të parë në ekonominë shqiptare gjatë 8 muajorit të parë të këtij viti. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë të Instat tregojnë se në periudhën janar-gusht, investimet turke në ekonominë shqiptare kanë kapur vlerën e 146 milion eurove. Referuar këtyre shifrave, Turqia renditet e para me një rritje me mbi 100% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Në total, stoku I investimeve turke ndër vite rezulton rreth 1.1 miliard euro. Nëse I shohim më në detaje këto investime, kompanitë turke në Shqipëri operojnë në një sër sektorësh të rëndësishëm, si na të financiar, ndërtim, industri nxjerrëse dhe përpunuese dhe sektorin energjetik. Po ashtu mësohet se aktualisht në vend operojnë mbi 600 kompani me kapital turk dhe në to janë të punësuar rreth 15.000 persona. Importet e produkteve turke në vendin tonë mbizotrohen nga materialet e ndërtimit e metale, ndjekur nga këpucët dhe tekstilet. Gjithashtu peshë të konsiderueshme ka edhe nën grupi ushqimeve dhe minerale e lëndjekse, referuar të dhënave të Instat dhe të Bankës së Shqipërisë. Gjatë periudhës janar-gusht të këtij viti, Shqipëria ka importuar mallra nga Turqia me vlerën e 66.6 miliard lekëve, duke pësuar një rritje me 10 miliard lekë krahasuar me 2023-shin. Ndërsa eksportet shqiptare drejt Turqisë mbeten në nivele më të ulta, edhe pse vitet e fundit kanë pësuar një shtim në vlerë dhe volum, duke rezultuar në shifrat e 2.7 miliard lekëve sipas të dhënave zyrtare. Ndërsa nëse referohemi shifrave zyrtare të Instat, gjatë vitit 2023 importet nga Turqia drejt vendit ton rezultuar në vlerën e 84.5 miliard lekëve, ndërsa eksportet shqiptare drejt shtetit turk ishin në vlerën e 5.1 miliard lekëve.